Mirë e bëj thonë, po më del pak e hollë. Po pse del ashtu me vërtet? Del kështu si... Mos duhet me lëviz po. Ja, ta shikoj njëherë. Do me vo mullinin. Gjithsesi, unë tashim duhet vetëm një nominim i hapur edhe kaq. Uroj që të jetë edhe. Se bëhet sot. Dhe dalin 4, kush mendon se janë? Dalin 4? Nëse dalin 4 të nominuar, kush mendon se janë sot për sot? Po kur është prime? Po. Prime është pas nesër. Po. Po e them se bëhet sot. Po. Dhe janë 6 në nominim. Do të dalin një nga këta. Jo, s'është thënë 6. Mund të jenë Nomination. 4, mund të jenë 5, varet sa është ajo. Sa janë votat barazim të këta. Po do, jo. Të ikin 4 nga këta 6. Jo, s'më kupton. Hiqe zëri se jemi të gjithë në shtëpi. Po. Zëri se del malit dhe rikthehet. Zëri. Lere prapa pjesën. Dhe sot fillojmë nominojmë njëri tjetrin me votë të fshehtë. Kush mendon se janë 4 që dalin nominim? Nominim. Mendoj Selini, Armin? Lore, Lore? mendoj që po. Se mendoj. Mendoj Armida. Midis teje dhe meje? Ti, Po, unë, të më thënë, nga tre votat që dija që kisha më përpara, tani di një. Nuk di kush është një tjetër. Këtë javë. Mendoj Eugenin, edhe mund të jetë. Ku? Që mendon që mund të të nominojnë, në qoftë se bëhet votim? Po, nice do ishte, për zotin, e kam me qefin. E Jo pret, se do më ndryshojnë që mua, po. E pret.